Dita e diel datë 5 mars është shumë e rëndësishme për banorët të Malsisë Madhe për të kufirit me qendër në Tuzë. Ata votojnë për të zgjedhur këshillin e komunës, nga i cili do të zgjidhet kryetari i kësaj komune për 4 vitet e ardhshme. Janë ftuar të votojnë 12.300 zgjedhës, pjesa më e madhe tyre të kombësisë shqiptare, ndërkohë që janë hapur 30 qendra votimi. Konkurojnë 7 lista për kandidat për këshilltar, ku më rëndësishmi është lista e koalicionit Forumi Shqiptar, ku janë bashkuar shumica e partive shqiptare në Malin e Zi. Këto parti kanë rënë dakord që sërish kryetari i komunës së Tuzit të jetë Nik Gjeloshaj, i cili mandatin e parë u zgjodh para 4 vitesh dhe tani synon mandatin e dytë. Zgjedhja e Nik Gjeloshajt 4 vite më parë si kryetari i komunës së Tuzit është vlerësuar historike për shqiptarët e Treve së Malsisë për te kufirit, sepse Tuzi, pas më shumë se 60 viteve, kishte fituar statusin e komunës dhe tashti do të drejtohej nga një shqiptar. Nik Gjeloshaj ka pasur edhe mbështetjen e partive politike të Shqipërisë, të Shtetit Shqiptar dhe të Bashkisë së Tiranës ndaj zgjedhësit shqiptar në Malsisë. Për te kufirit e kanë vlerësuar më am si një faktor më shumë për ta votuar sërish për Nik Gjeloshajin. Njësur nga rëndësia që kanë këto zgjedhje, disa televizione nga Shqipëria kanë dërguar grupet e gjyrimit në Tuzë dhe po ndjekin zgjedhjet, mes tyre dhe grupi i gjyrimit i TV1 Channel me gazetare Linda Kavaja dhe operator Gazmir Mehmeti, të cilët gjatë gjithë kohës kanë realizuar lidhje direkte dhe TV1 Channel përcillet kështu në kohë rekord dinamikën e procesit të votimeve në Tuzë. Për të theksuar është konstruktiviteti i komunës shqiptare të Tuzit dhe popullit shqiptar të kësaj zone në tërësi, në qëndrimet ndaj podgoricës zyrtare. Shqiptarët kanë kontribuar për pavarësinë e Malit të Zi, për pranimin në NATO dhe ecjen në rrugën e integrimit evropian. Shqiptarët në Treven e tyre në Malin e Zi, nga Ulqini dhe deri në Plavë, Gutësi dhe Rozhaj, kanë dhënë një kontribut themelor për ruajtjen e stabilitetit të Malit të Zi, duke u angazhuar gjithnjë në forcat politike që janë për Malin e Zi europian dhe të integruar në strukturat euroatlantike. Shteti Malazis ka obligim që këtë qëndrim të shqiptarëve t'u shpërblej edhe më shumë të drejta në aspektin e kombësisë dhe më shumë integrim në administratat lokale e qendrore.